الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد falënderimet dhe lavdrimet tona I takojnë vetëm Krijuesit të gjithësisë, paqja, shpëtimi dhe salavatet të qofshin mbi më të dashurin ton Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Ardh ky muaj I Ramazanit dhe pam vetë se si shkuan ditët. Nëse mi konë të numëru ditët e Ramazanit prej kur ka hyje, mos të harrojmë se ditët e secilit prej nesh janë të numëruara. Thot El Hasan El Basri rahimahullah, nëse një ditë e jotja ka shku një pjesë e jotja. Kështu ishte Ramazani dhe kështu është edhe jeta e jonë. Ata që agjerun pamë se asnjë prej tyre nuk vdiq. Po përveç që nuk vdiq për agjerimit, edhe nuk usmun. Prandaj kur po I pyesim mjekët se apo vinë prej untim mas shumti në spital apo që kanë hongër tepër, po del që 100% ata që kanë hongër tepër e kanë tepru. Jo hypi sheqeri, jo ra, jo ajo, jo kjo. Kryesorja prej agjerimit, se ka agjeru dikush në spital nuk është stri. Nuk është stri. Edhe ato ditë që ke si alarm pakës se spitalet njerëzit ja kanë mësuar spitaleve për shkak do të rregullimeve, ajo ka qenë për shkak të nxehtit. Jo pse në kontuinu. Ajo ka ndodhur edhe ndodh jashtë Ramazanit. Kështu që ata që agjeruan, Allah xhalla shanuhu u aqeni forcë dhe ai që deshti me atë bindje që pat e mbaroj këtë muaj, prandaj lutim Allahun xhalla shanuhu që këtë ibadet tonin ta gjejmë tek ai nesër. Pra agjerimin, namazet tona dhe punë tjera tona të mira të cilat I kemi vepruar gjatë këtij muaji. Po ne kthehemi në temën që cilën kemi zgjedhur sot për këtë ditë bajrami, e që lutim Allahun xhalla shanuhu që nga këto fjalë të kemi dobi dhe të na shërbejnë këto fjalë për ndryshim në të mirë. Ajo që ka po të dëgjojmë neve çdo ditë, edhe për oda kurim, po tash ka është më aktuale, këtë fjalë dëgjojmë shumë edhe nëpër media. Edhe unë jam musliman. Keni parë kur një politikan po jetë në ngusht, apo edhe një çfarë do të jetë një qytetar, është me një fush duke punu, kur po jetë në ngusht, edhe unë vallai jam musliman. Bile gjyshin kanona edhe ka baba, hoxhallari kam të dytë. Hoxha nej, hoxh knej. Edhe mendja tina se u konë gjyshi ti, ka nana dhe ka baba, hoq, ka me pështu ata. Pejgamberi alayhi salatu vesselam fillim të misionit tina në Mekë I thiri
këtë fiset e Mekkës, me emra një ka një, u të bun, edhe për ju thot, unë jam ai që Allahu Gjellëshanu më ka dërguar me u tërhek vretjen. Edhe afër meje është zjarri i xhehenemit. Pa për ata që nuk e pranojnë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, shumë afër e kanë zjarrin e xhehenemit. Edhe pi drejtohet secilit fis, vallahi ty nuk të bëjnë ditë gjykimit kur gjë. Edhe pse je në Mekë. E pi drejtohet tu shkuran fiseve, po shkon te halla e vet, e po shkon te vajza e vet. Te Fatimja. Vallahi, nëse zbosh asgjë prej punëve tua, sa nuk të vyjnë ty në ditën e gjykimit. Nuhi a.s. i dërguar e Allahut. 2 prej familjes tina në xhehenem. Gruaja edhe djali. Nuk i boni dobi. Absolutisht pse baba dhe bashkëshorti i asaj ishte pejgamberi i Allahut, jo hoxh. Pra nuk është mesela këtu gjyshin hoxh, na tonën kiton. Edhe pejgamberi i Allahut më kon. Nuk e besue, s'ke punu, o kryky ma vetë. Pra ndaj kemi neve, pra këto fjalë që i dëgjojmë, janë fjalë që ata e din që ka fshefin mas asajnë, arsyjen, pra pse kanë gojen plot edhe unë jam musliman. E ne du të sharojmë mas pari, çka është muslimani, islami, e mandej se cili prej nesh edhe prej atyre le ta masin vetin se a janë këtë fjalë apo këto definicionet të islamit dhe të muslimanit apo nuk janë. Dhe me këto neve nuk po dojmë ta lëndojmë askon. Mas pak ti kemi qef neve, një ta nxjerrim pi feje. Mas pak ti kemi qef. Dhe mas shumë ti kemi qef, një ta shofim këtu në xhami. Në din të Allah Gjellëshanu. Mas shumë ti. Po nuk dëshirojmë që njerëzit ta mashtrojnë veten. Nuk e dëshirojmë. Ta mashtrojnë veten duke menduar se jam musliman. Edhe krejt çka ka prej islamit ai, krejt çka ka prej islamit. Është se kur të vdes ja çojnë hoxhën. Çi kaç. Allah që ku ka islami? Kur të vdes, krejt çka ka prej islamit është ai që ja çojnë hoxhën. Që kjo ma tepër për tyne nuk shohim asgjë. Po ma tepër që shohim për tyre është po, shohim gjëra tjera. Armiqësi, sulme ndaj islamit, luftë ndaj islamit, dezinformata ndaj islamit, ndaj muslimanëve. Këto janë çka i shohim. Musliman do të thotë ti nënshtrohesh Allahu Gjellëshanuhu me bindjen tonë dhe të plotë. Dhe kur themi ti nështrosh Allah Gjellëshanu, do të thot ato që ka zbrit Allah Gjellëshanu në Kur'anin e ti dhe nëpërmjet dhe ato që ka fol pejgamberi alayhi salatu wassalam, ti nështrosh aty. Ti mund është me thonë sa dush unë jam qytetar i ndershëm, por ta ti me spagush kur, rrym, jo, përlog, jo, kur gjo hiq. Edhe në fund që ka thu? Prap thu, unë jem qytetar, bile maj mirë se plot tjerë jam. Dhe kjo është ka në dhe dëgjojmë për tjerëve këthojmë, unë letë që e musliman, po, edhe maj mirë se ti. Po mirë, kura dhe sejgjde? Së është me rëndësia këra s'kera në sejgjde? Po, në Ramazan, a ke i nuë? Le Ramazanin. Unë jem ma musliman se ti. Me shka i musliman? Kur ti thu vetës musliman, musliman do me thonë i nënshtruar ndaj Allah Gjellëshanu. Çka u nënshtruve? Çka ju bindë Allah Gjellëshanu? Çka kryte diçka që Allah Gjellëshanu ka kërkuar prej teje? Prandaj, është shumë keq ta mashtron njëri vetin këtë gjëra të cilat për ahiret nuk e pështojnë. Në dynja mund me pështue. Me ala gjenazën e me qume musliman me vorrose send, po ma të tje? Apo po mendojmë neve vetëm 3 mërna shoshris. Asa shoshrie që i thëmë muslimane, e të mos mërzitemi për ma të tje. Allah Gjellëshanuhu na tregon shumë mirë se
muslimani nuk është një kategorie. Pra, nuk do me thonë, kur të thush vetës musliman, je si kretë tjertë. Jo. Ti dallon. Edhe këta Allah Gjellëshanu në Kur'an të tregon, fa minhum zalimun li nafsi. Disa prej tyre kanë bërë dëm vetës, duke i bërë gjuna. Pra i pari është ai gjunaqari. I dyti është o minhum muqtasid. Disa prej tyre janë në rrugë të mesme. Ti ka përzi punë, sa të mira, sa të këqija. Wa minhum sabiqun bil khairat. E disa prej tyre shkojnë përpara me të mira. Pra nuk barazohet ai i cili ka bërë gjunahe me një që i ka përzit mira të këqija, edhe një që s'ka përzit këqija hiq. Ti musliman po, qytetar po jo si kurse e qytetarin dashëm që i krynë gjitha. Jo si e muslimani që i krynë gjitha. Pra janë tri këta grupet cilat Allah Gjellëshanuhu ne ka përshkruar në Kur'an. Do të me di se muslimani hak nuk mund të bëhet pa pas besimin e drejt. Një musliman i vërtet, i thonë vetës musliman i vërtet, pa pas besimin e sakt, besimin e vërtet, nuk mund t'i thush vetës musliman i vërtet. Pra për qenë një besimtar si duhet, një musliman hak, duhet besojmë këtë dinin ton ashtu si që ka besuar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hiç ndryshe. Sepse plot kemi që thënë jemi të ummetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kurse shumë gjëra bëjnë kundër ummetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kur ke themelin e prisht, nuk mund ndërtosh mbi ta asgjë. Një themel i prisht, mos ja nis me ndërtu, ose edhe po ndërtove diçka aty e ki kot. Pra bazat nëse nuk i ki shëndosha, nuk mund ti ndërtosh bi ato baza diçka që ti mendon se ta marrë një ndërtes, një shtëpi që e bën njeriu. Çish mundesh me boti me një themel? As hekra s'ke qita, as ciment, as senas, po do 10 kat përpjet me quve. Jo. Edhe këtu është dinin ton. Nëse nuk e ke besimin e pastërt, ka të ndërtosh, ka të bash përpjet. E kemi fjalën për ata njerëz të cilët në besimin e pastër islam kanë përzi gjëra tjera. Na falën namaz, elhamdulillahi rabbil alamin. Mrim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm për te e ndihmë kërkojmë. E shohim tjetrin, t'ja kam sy një vorre atje, tu ka ullë kaj për mitan, e jep për mitan. Pse shka e të bëti? Po kjo e vlia. A në shka e vlia? Po të pështon kjo. Që falë mas kësajna? Namaz, jep zeqat, ina, ndërta, shka të dush ndërta? Ka të kije. Sa të dush të thuj namazit tonë? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë, vetëm për te e ndihmë kërkojmë. Pa në vërë shka ke? Po evlia. Po në koft evliaja është evlia për veti, nësa u konë. Edhe pse, kur i shojmë na këto fartyrë, përshka kemi këtu pari, mi ju himi këshyrë, pa shfar evlia Allah ile, me kry raki ka vdek, u që ja kanë bo tyrë për atina. Nuk ka evlia, pra marën mend këta, nuk ka evlia me raki. Ramazanin kur se ka inu, u që ja kanë bo një tyrë, shkojnë të aja aty. Po edhe në koft evlia, jo vetëm evlia, po edhe në koft në pejgamberi Allahut, a i kërkohet ndihma ti? A shpresohet për ti? A ke frikë për ti? A lyp diçka prej ti? Edhe pejgamberi Allahut në koft. E lej këta tjertë më që as i dim kush janë, ose edhe i dim kush janë, e dim që kanë bën, edhe që ja u kanë bë ato vende aty, e shkojnë e sillen e mështillen, e pikërisht për këta. Pra ndërta çka duhesh?
ndërto çka duhesh mbi këtë besim e ki kot. E do i kanë marrë edhe ndërmjet për ta. Satelit. Pra, figurna telefonat që i përdurim, do të me shku një valë atë antena këtu, e shkon mos na lidh me kun kam na lidh atje. Pra, duhet lidhesh mas pari me evlian, se ti s'po muj ke mu lidh me Allah në Gjellëshanu, veç në përmjet këtina, e evlia e më të në që neve valë te pejgamberi, e pejgamberi a.s. më në që valë te Allah në Gjellëshanu. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah xhalla shanu ku thot këtu se shumë ajete kuranore kemi na ku thot Allah xhalla thuaj o Muhammed. Këtu nuk po thot thuaj. Po thot Allahu ka thonë, "Në thrisni mua, unë ju përgjigjem." Pra direkt. Nuk ka nevojë ndërmjet me pas mes Allah xhalla shanu dhe robit. Na kem nevojë për ndërmjet çdo me fol telefon, me çu prej atje atje. Ama Allah Gjellëshanu, jo, kur duesh, në terë, në dritë, ku je ma keq, kur je ma mirë, kur duesh, ti drejtohesh Allah Gjellëshanu, atë dhe ta gjesh. Po, në herë lidhja s'pe kap, s'po lidhet, atër këshyre defektin të ti. Në reshit do se në këtu, edhe këshyre mos ta e po lidhesh nalt. Këshyre defektin poshtë, jo nalt. Nalt është në regull gjithë shka. Anë veti, që s'pe përgjigjet Allah Gjellëshanu, o kanë edhe një njëri. I është drejtuar Allah Gjellëshanu, o Allah më dzerë për kësajnë, o Allah më dzerë për asajnë, o Allah më dzerë për kësajnë. Nuk i përgjigjet Allah Gjellëshanu. Po thot pejgamberi a.s. Po si ti përgjigjet Allah Gjellëshanu ati, kuaj tha e fshimin e ka haram, pijen haram, veshjen haram. Dhe me thonën, pas ka pengesa, defekte, po defektet janë të ti. E çka me bëm? Pra duhet me rregullu. Pra kemi fjalën të kjo se një besim i mrapsht, një besim i prisht, ndërton bitan çka dush se ai nuk pranohet te Allahu Gjellëshanu. Fala, xhera, bën çka dush. Edhe prapë i shohim ata që bën kësi gjana, le që nuk e kanë besimin që duhet, punë të kërkan nuk i kanë, edhe thot se shka ka mes te edhe me, çfarë dallimi. Allah Gjellëshanuhu përgjigjen pja jep. E fe nej'alu l-muslimine kel mujrimin, ma lakum kejfe tahkumun. A ti barazojmë neve, a ti bojmë muslimanët me kriminelt, qësh po gjykoni? Pra a mundet njëj cili ju bindë Allah Gjellëshanuhu, i kryti detyrat që shduhet, me një që së është mërzit të njetën. Edhe kur trej me ty i thot, se shakiti e dhonë, shakom. Edhe ma keq që është, kër i dëgjëm edhe për media, mos bëni kësi dalime. Këtë jemi ropë të Allah Gjellëshanuhu, po ma ropë të Allah Gjellëshanuhu, po një ka kryt, mos vetë. Një, mashallah, sa njetë kanë më konë për Allah Gjellëshanuhu ata? Jo, valla. Ma lakum kejfe tahkumun. Çka është puna ju që gjykoni kështu? Allah Gjellëshanu thot, nuk barazohet muslimani me kriminalin. Tjetra është se këtë din, pra për tyre e kanë marrë dhe e shpjegojnë me qefët e tyre, me teket e tyre. Pra këtë din e shpjegojnë, e marrin, nuk është feja që po thushti. Më mirë, qështë është, hajtë të spjegoj e ti? Feja është, si mas tyne, që e min bajram në citash, e presim edhe bajramin tjetër, këtë feja është 2 bajrame, që kash është feja. Dojnë me nga bo këtë fejnë tonë, si kurse, tjerë që i kanë bo fejt e tyre. Pra këtë feja shka është, kur të vinë kërshëndelat, që atër knaqemi, gëzohemi, edhe këtu. Feja është këtë, veç bajrame, 2 bajrame ne kemi, e ma të tje, jo. Kush do më falë? Për më falë, a kush do në? Mëse, në haqë si të ki që dush me shkur, si më dush, nuk është si të dush. Këto e në obligime. Nuk është si të du më falë, na. Mirë, valla, jo, së është mirë. Për s'ki qarë pa më falë. Pa tjetër. Obligime kije. Dhe në me bo fejën, qka?
Pun shefi, pun tekësh. Tu kanë tek mu falë që tash, super, mirë ki bëhe. Si e tu falë, sikur gjan, jo ki. E këto që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, men amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad. Ai cili e bën një punë që nuk përputhet me ne. Pra me ato që ka zbritë Allah xhallahu Kur'an, në sunetet e pejgamberit alayhi salam, ajo është e refuzuar. Pra feja nuk mirët me qefe dhe me teket tona të cilat neve dëshirojmë t'i bojmë, edhe në fund çka thojnë? Prap thojnë na jemi musliman. Prap thojnë na jemi musliman. E na duhet ta shohim tash se muslimani cili është. Pra vetëm në disa aspekte, se nuk mujmë neve krejt Kur'anin këtu, se krejt Kur'anin, çka ka në Kur'an, duhet më konë muslimani çashtu. A mund ta marrim krejt Kur'anin neve ta me një bajram ta shpjegojmë? Absolutisht jo. Po në disa aspekte, për me se cili prej nesh ne ta mot vetën më ndjena, a jemi musliman tamam na? Vërtet, çish në kërkon Allah xhelle shanu, apo na skok na kërkon vetëm për ja bëjmë qefin vetit, apo për mashtrojmë vetit se valla jemi musliman. E para është e kësajna sinqeriteti. Pra kur thush la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ose ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nuk ka zot tjetër posa Allah xhelle shanu, nuk ka të adhuruar me merit posa Allah xhelle shanuhu, dhe se Muhamedi alayhis salam është i dërguar i tij, duhet ta themi me sinqeritet. Nuk pranohet te Allah xhelle shanuhu sa duhesh, thush me fjalë ti la ilaha illallah në zemër si senin ata. Nuk pështon kjo për Allah xhelle shanuhu, thush la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pra nëse nuk e ke me bindje këtë fjalë në zemrën tënde, njëri kot që e lag gjuhën e tij me këtë fjalë. Sepse te ne këtë dinin ton punë nuk pranohet vetëm se me sinqeritet. Për sy e faqe, për më të një njerëzit, për mi marr votat, për ku me dit na çka. Ja, thuj sa të dush la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, badjava e ke. Edhe punët, gjitha tjera që i bëjmë neve. Nëse nuk e bëjmë për hir të Allahu xhelle shanuhu, i kemi kot. Prandaj Allahu xhelle shanuhu në ditën e gjykimit po ju thot atyre që i kanë bërë punë për sy e faqe, dikush për njeri, dikush për lavdata, dikush për ato, po ju thot atyre, shkoni kërkoni punët e juaja të ortakët e mi. Sepse Allahu xhelle shanuhu ata i ka thujt ortak, rival. Nuk pranon Allahu xhelle shanuhu të ketë rival tek ai. S'pranon. Pra të përzim punë tona do për Allah, do për njerëz, do për sy e faqe. Dhe po thot Allahu xhelle shanuhu, shkoni xhoni punët e juaja atje, shpërblimin kërkoni prej tyre. Mandej thot ana aghna shurakai, unë jam më i pasur prej këtyre rivalëve. Që të bëni punët e juaja të ngjitni aty. Të më thonë t'i bëni edhe për ta. Mandej Aliu radiallahu anhu thot, kujdesu të punosh edhe pak, qoftë edhe pak me ajo punë tjetë, po vetëm tjetë për hir të Allahu xhelle shanuhu. Shumë është e keqe kur njeriu lodhet, angazhohet, bën mund këtë botë, derdh djerës, shkon nesër për Allahu xhelle shanuhu, s'ka gjetë kur gjë. Arsyeja pse? Ka bëni një namaz për syt njerëzve. Ka një mund dikon për syt njerëzve. Për ta shohin ata. Dhe kjo është më e keqja kur jep njëri mundohet, por nuk gjej asgjë tek Allahu xhelle shanuhu. Kjo e para. E dyta, gajle e muslimanit duhet jetë bota tjetër, ahireti e jo kjo botë. Allahu xhelle shanuhu në Kur'an na thot: "Wabtaghi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, wa la tansa nasibaka min ad-dunya." Dhe kërko, wabtaghi ma ataka. Ata çka ka dhënë Allahu xhelle shanuhu për botën tjetër. Veç mos haro dhe hisën tënde këtu. Pra synimi kryesor i njeriut, pra i muslimanit këtë botë është ta emrin atë çka Allahu xhelle shanuhu kërkon për botën tjetër, pra xhenetin. E jo ta bëj synim, qëllim dhe gjithçka në këtë botë dynjan.
sa më shumë më të bu, me mbledh, sa më shumë mu knaq, sa më shumë. E dim njeriu çka bën në këtë botë. Por jo edhe të lëshohemi këtë ahiretit e ta harrojmë dynjan. Sikur do që e kanë marrë vesh dallash këtë din, e që e kanë mësuar vetëm xhamijave, ose e kanë mësuar vetëm teqeve, e s'do me dalë për aty shit kur. Jo. Në xhami, në punë. Në xhami, aktivitete. Xhami me njerëz. E jo ta marrim xhamin, valla që dynjaja fitne, sprovat mëdhaja, ku shkosh, ka t'ja mash, ajo, gjërat arsye që gjëmë nga plot. Pra synimi ynë tjetë ahireti, po jo me harru këtë botë. Por dhe jo më shu nga mas kësaj bote, sa që më melon ahiretin krejt, pra ndaj, kjo është ajo që e dyta që kërkohet prej muslimanit, nëse do tjetë musliman, që është duhet musliman i vërtet. Për me qenë musliman i vërtet, do ta kem Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam model, mostër. Do ta kem pejgamberin alaihi salatu wasalam për mostër. Dhe mos mendojmë neve se fen mund ta bëjmë, apo prej fe mund ta praktikojmë ndryshe që ka praktikuar pejgamberi alaihi salatu wasalam. Pra modeli ynë se si duhet jetë një musliman i vërtet është Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj Aisha radhiyallahu anha ka thonë për pejgamberin alayhi salam, ka qenë pejgamberi alayhi salatu wassalam Kur'an i gjallë. Nëse neve dojmë ta shohim Kur'anin duke ecë, në praktik, do ta shohim, do ta këshyrim pejgamberin alayhi salatu wassalam. Dhe nëse mendon dikush se ndryshe për pejgamberin alayhi salam mund ta merr këtë fe, ai ka gabim. Tjetra është muslimani duhet jetë pendues. Kullu bani Adam khata, wa khairul khata'in at-tawwabun. Çdo njeri është gabimtar, gjinaqar. E më i miri prej tyre është ai që kthehet, që pendohet. Pra ne nuk kemi me laçe. Nuk kemi të programuar të tillë që neve mos të gabojmë, mos bëjmë gabime. Ja Allah xhalla shanuhu na ka lënë dy mundësitë. T'jem shumë të mirë, po t'jem edhe shumë të këqij. Ta marrim të mirën dhe ta marrim të keqen. E shpesh njeriu fshet. Qysh është në Terezi në rregull, del kënej. E kur gabon njeriu, kur gabon muslimani, për më qenë hak qysh duhet kthehesh. Prandaj ka thënë pejgamberi se më i miri për atyre që gabon, gjithë gabojnë. Po më i miri për tyre është ai që kthehet. Dhe shansat njeriu për t'u kthy i ka këtu. Jo momentin kur është me lekun e vdekjes që i ka ardhur, e atëherë me thon, valla i rash pishmon për shumë sende që kum bën. Ja, atëherë pishmon s'ka. Pishmon, këtë çka i bën njeriu është në këtë botë, këtu. Shansat për t'u kthy, për t'u përmirësue, janë këtu. S'ka atje më namaz. S'ka atje me inu, me gjëru. Jo. Atje punë s'ka, atje ka vetëm gjëvat me dhanë. Përgjegje. E ke bon, se ke bon. Qëta? Pra këtheu, sa je këtu. E më jo atje më këtë shkon. Atje më nuk ka. Shumë mendojnë, apo shpresojnë atje që të kthehen këtu. Po jo Allah Gjellëshanu po thot. Krejt i kini pas këtu. Mere, tash krejt internetin e për shpia. As pa di për islamin, apo s'keni për islamin, jo përve shkruja islam, ose islami, e do del plot derse e ligjerata e qka t'ki qef. Po jo, ka u kohë tjetër ka. Ka u kohë këtë tjetër ka. E ku vjen momenti i fundit, po vjen, po shpreson njëri atje mu të kthejet edhe njerë këtu, e mos milon hiq këtu. Namaz, sa, 5 kohë, jo, çfarë 5 kohë, 50 i fali, po s'ka mo. Ramazan, 1 muj, jo 1 muj, 12 muj i kryje. Zdo mu qu pjesej dhe skur, jo s'ka mu zdo mu quë. E pa të shansën këtu, kret. 5 kohët namazit. 1 muj në vit me agjeru, në haqë me shku e njerë njëmër.
zeqatin po pate me dhanë, që kjo është dini jo, në ka ma tepër? Po njeri do të lypë në ditën e gjykimit krejt, s'do kryt me qupi sejdës, po e kotë më është aja. 1 orë në ditë nuk ja përkushton veten Allahu xhallashanu, kjo është me njerin më çudit. A vallahi çfarë 1 orë, nuk po flasim për 1 orë. Ulet pin macchiato me ka 2-3 saat s'lun pi vendit. Thirr dreka ai në vend, ka një qendia ai s'lun. Volva kia dhe akshami e zë çveçohet pak lun, prap shkon çati ulet. 1 orë nuk po ke, ku m'ja përkushtu Allahu xhallashanu? E ku ti shojnë plot për tyre, sa arsye na gjojnë Zoti i Madh shtinë edhe në gjynan ashta. Jo, shkolla e kiti, shpen, xhami, janë e këne. Hajde punon e këne. Po mirë, nuk flensh, nuk hanë, nuk pina. Çatër kur të hash edhe kur të pish, na lë bre falet 4 çat drekës, sa të s'po mush synetet, shumë kokën, fars fali 4. Ja pa se ka ato hiç, nuk me pas për më fal. Wallahi fal, sikur kretë që plot që punojnë edhe falen. Pra muslimani duhet të jetë pendues, të kthehet tek Allahu xhallashanu dhe mos ta mashtron veten se vetëm me një fjalë unë jam musliman, nëse para Allahu xhallashanu më shpëtu atje. Tjetra është shfrytëzojmë çdo për musliman hak që është çdo minutë, çdo shans tonë ta shfrytëzojmë për në rrugë të Allahut xhallashanu. Pra atë kohë që e ka njëri para vetës, ta shfrytëzon për në rrugën e Allahut xhallashanu e jo në punë të kota e të ndryshme cilat i shohim neve. Muslimani ka moralin, me shka e musliman? Në jeni plot musliman. Ku ta nish në rrugë, çfarë fjalë fol, çfarë çame bën, çfarë ngatresa bën me njerëz. Për një parking do mu myt me edhe po mytën, ne vetë po i shohim neve. Edhe në fund çka? Musliman. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë: "La turawi akhaka la jaddan wala hazilan." Mos e frikso vllahun tënd as seriozisht, po as duke u tall, tu lut. Në rrugë. Di mos çka bojnë. Ti musliman ke karakterin tënd, ke personalitetin tënd, ti të më konë pasqyr e asaj shka shkruan Kur'an. Ke lexuar Kur'anin po, duhet jesh pasqyr në rrugë, në shtëpi, me shoqëri, pasqyr për tjerët, edhe me jo muslimanët. Prandaj çuditem neve njerëzit pak valla po hin fe. Valla që përna shofin neve, ata kur s'kan me hi, jo pak, kur hiq. I këshyrim sahabët çfarë kanë qenë, po një kohë shumë të shkurt, sa njeri e pranoi fejen, po prej tyre. Ata ishin ndryshe dhe njerëz ndryshun. Ne jemi këtë ndryshe edhe tjerë s'po ndryshojnë. Pra, ke personalitetin tënd, ai duhet të jetë në përputhje me fjalët e Allahut xhallashanu dhe fjalët e pejgamberit alayhis salam, ke ahlakin, ke moralin, ke sjelljen tënde, që do të jetë pasqyr për të tjerët. Përzimi me njerëz. Se kemi plot prej trive dhe plot alhamdulillah prej muslimanëve që mashallah janë, po me njerëz s'do mi pa. Ai katastrofë, ky s'vyn, ai s'bën, Zoti na ruaj pe ati, pe këti ani çka? E çush me ndrejsh, na çush me përmisu. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thonë, më i miri për ju është ai i cili i përzihet me njerëzit, domethënë me krejt, me tëri far, edhe duron ofendimet e tyre. Ti je musliman. Ama mund me mrin atë shkallë, sa që kur të ofendojnë, të lëndojnë, mi bo balla sajna, ata janë trallë. Ata janë trallë. Një shembull për marrim të një muslimani hak që është, që vështirë me mrinja ato dikush, vështirë me mrinja ato dikush. Kjo ka ndodhur në Saudi. Nuk do të thonë se atje janë evlia krejt. Jo, njëri dhaj. Mish e koca, sikur na çështo. Një shansa e ka vetëm se Kur'ani e ka në gjuhën e tij origjinale. Po s'do të thonë se ajo pse e ka gjuhën e pështon. Po shkon por kërkon ndihmë.
Hyn na derë, hyn ki derë, shkon të një pis, i mshon derës tina, ja që i derë, dhe qka po do thot, a ki në ndimi dhonë për fukaron. Thot, që më shumë shqetson këtë ko, edhe e pështymin. Edhe ky, edhe mbyll derën. Ky prapim shën derës. Ja hap derën, thot, as po merr vesh ti? Thot, jo, po marr vesh. Kjo thot që ma bone është për mu, që ka që më shtyne. A ki diçka për Allahun? Që i mund me bo prej nesh këta? Më në bon që ta dikosh në rrugë. E zëtërën. Fështiren, dhe më thonë, fështirë është me emrin në këtë shkallë. Muslimani që mu përzi me tjertë, edhe mi pranu ato, mi bajt, qka ofendoj, qka e lëndojnë ata. Po kjo sjellje e ti, e boni këtë njeri qka? Me qajt, e mu këthy në rrugë të Allah Gjelleshanu, e mu bon një prej thyrësve të mëdhejt këti dini. Mu një dhe kështu me përfitu, po, shtire kemi të mërim neve në këtë shkallë, ka dhe shumë tjera gjëra cilat neve mund të flasim për muslimonin, po, duhet t'i përmendin disa gjëra cilat neve në nxerrin nga ky din. Se shumë po kujtojmë se jemi në din, po Zotin arrujt, inshallah nuk na kap ai hadithi pejgamberit alayhi salatu wasalam që ka thënë se për shëvet kiametit është muslimanit qohët musliman në sabah, qafir të bjerë në aksham. Ose të bjerë musliman të qohët qafir të sabah. A është shtira jo? Jo, së është shtirë. Qësh? Nga ajo që nuk lexojmë neve, nuk dim për dinin tonë, merr 24 orëve, jo që ka thënë pejgamberi sa sabah aksham. Sabah në drek, 100 ditë në aksham, 10 herë, 15 herë del gjatë gjithë ditës për islamit hin del. Qysh? Hade një namaz me falë, qëfar namazi mëre? Qëfar namazi? Edhe për thu vetës musliman? Pse mas për i nënë? Qëfar i ti numi mëre? Shtirë ku ka me dalë për fes? Jo, e shumë litë. Prandaj, ata që se din këto fjallë, këto gjeste, të bëjnë me dalë për i metit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E para është, ato që ka thamë në mahirët, ti bosh rivale Allah Gjelleshanu në shok. Ato për dilë dhe për tyrbën e për ato, të kërkosh për vdeknit, që ka kërkosh për Allah Gjelleshanu. Të bosh në dërmjetës. Tjetra është, plot për muslimanëve kemi, ja u bajnë gajle tjerve, a jenë muslimana, a kanë me shku në gjenet a ju. Krishterve, qifutve, që shbërë që ata kanë me shku në gjenem, plot i kemi. Allah kanë me shku, që kemi bona, pëse s'po besojnë ata? E shka tash me njatina? Se dhe ata kanë me hinë gjenet. E që kjo dhe ata kanë me hinë gjenet, e qonë aton bashkë me ata. Po bota 7 miliard, veç na 1 miliard e gjysë për shtekna? Po, vëlla. Allah Gjeleshanu në Kuran ka thonë, wa kalilum mahum, pak jenë ata. Pra, wa kalilum min ibadi e shekur, dhe pak ka ropë të mi që e në falenderus, mirë njës. Pak, s'po dojnë, pëse ati dëshmishti me zëra, apo të dhimën, nëse ata nuk dojnë hakun, qka keti? Qysh ata po shojnë kanë gjennem? Kjo është që di. Pra të besosh se ata e në gjennet, të qënë me ata. Tjetra është, se ky udhëzimi pejgamberit alayhi salatu wassalam, Kurani që ka ardhur, mendon dikush se ka më të mirë se ky. Me thonë valla Kurani, kohës devës është atëherë, sikur që pinim plot. Kurani na le mrapa na le. Çdo që i folëm ne më herët, këto janë këtë të Kuranit. Nëse i ka një njeri, a shkosh përpara, i përparimtar apo më siç mrapa ti. Edhe kjo çet për dini, me urrejt diçka prej dinit. Për shembull, ezani po thirr Allahu Akbar, na plot i nim ato. Por shkojmë në ekstrem të asaj fjalës që kanë thonë ata, çka po pallaj atje. Edhe nesër kur e këshirim, thot, jo më muslimanun e gjyshin e kom kne ka kanona hoxh, ka baba hoxh, çu. A kjo fjalë ku i ke? E sa gjëra tjera. Çka po rini unë të badijava, çka po çoni po uleni ashtu, tu rresh për namazin, apo diçka prej dinit, nxjerr prej këtij dini, mos e mashtro vetin që je këtu. Kush tallë diçka prej dinit?
me utall, me lujt me fen. Kemi pata? I thot vetit humorista. As shkan nuk kanë më për humorit çka me qiten, se s'kan më, jo kanë harxuar. Shkën e marrin lujn me kulu Allahin, lujn me surat Kur'anit, me fjalët Allah xhaleshanu, a një pik për Kur'anit ta prekish qëllimisht. Për shembull, çtu Kur'ani është, çosh ta afshinsh dyqysh, kaj dal për feje. Jo ta ndryshosh një fjalë, një pik, kja hekesh. Ata se kanë gale, çohet lun aty me kulu Allah, lun. A na çka bëjmë? Ja kjo është e keqja tjetër tash. Na keshim me ta. Edhe çka them, s'ka ka kja humor, art është. Valla çasi arti? Tjetra është sihiri. Magjia që i bën njerëzve. Ti ndivosh shafirit kundër muslimanit, edhe kjo të nxjerr pi feje. Edhe të mendu se përveç Kuranit ka dhe ligje tjera të mira ka. Në Kurani po thotë që kamata haram, ka ligje që thonë që është halal. Duhet me marrë dhe pityne që ka që kjo, edhe kjo të bën që ti mos me met këtu, edhe me a kthy shpinën fes krejt. Absolutisht mos me një për kur as me mësu, as me të fol dikush profeti im shelish vesht. Im shel vesht njëri. Allah i na rujt. Prandaj kemi syqel në ato se çka thojmë, çka veprojmë dhe çka bëjmë. Por jo mos ta mashtrojmë vetin duke i thënë vetes na jemi musliman, ose as më tepër me barazu veten me ata që i kanë kryer detyrat, obligimet në këtë botë. Me thonë çka ka ti musliman, unë musliman, kur sejdë s'kira, kur me minu s'ke inu, në haç as që mendosh me shku, zeqatin hiç se hiç, edhe prap thush, ne jemi njëjtë. Jo, nuk ka barazim në këto gjëra. Prandaj lutem Allahun xhaleshanu që na përmirësoj. Me një bajram neve nuk mund këtë din tonin ta shpjegojmë të tërin. Prandaj me kaq po mjaftojmë, sepse bajrami ka ku që ka hi. Po ne vetëm po kujtojmë, pasi që 2 herë në vit, domethënë, falet normal që edhe harrohet, pika shkurta se si falet domethënë namazi i bajramit. Pra, s'pari marim tekbirin fillestar, Allahu Akbar, e kënëm subhanak Allahumme, marim 3 tekbire, mandej imami pra e kënën besmelin surën Fatiha, edhe një sure, mandej bim në ruku, sejdë, ngritemi për recatin e dytë. Imami e këndon të më thonë, besmelin Fatiha, një sure, marim 3 tekbire, pra thëjmë Allahu Akbar, duke ngrit duart, edhe tekbirin e 4, për themi Allahu Akbar, bim në ruku, sejdë, japim selam, edhe kështu falet. Lusim Allahun xhaleshanu që këtë namaz na bëj kabul si edhe gjitha ibadetet tona të cilat i kemi bërë gjatë këtij muaji të madh të Ramazanit. Lusim Allahun xhaleshanu të na bëj për atyre të cilët i dëgjojnë fjalët dhe i ndjekin ato më të bukurat. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim. لا